Kthehemi edhe një herë këtu në dita jon tani për të folur pak për opozitën në vitin 2019. Dorian Kodra është producent dhe kolegu ynë këtu në A2 CNN. Do të flasim pikërisht për Partinë Demokratike, më së shumti, dhe opozitën bashkë me aleatët pra TPD-s, LSI-ja në këtë rast, dhe ajo çfarë u ndodhi atyre në 2019 tani që viti vjen në një mbyllje. Dori, mirëmëngjes. Dhe nëse do të flasim për opozitën, natyrisht ajo që na vjen në mendje menjëherë është dalja nga kuvendi, ishte një veprim i paprecedent, i papar natyrisht në Shqipëri dhe që besoj për arsye të atij veprimi kam përshtypjen që vijnë dhe pasojat e gjithçka tjetër që ndodhi më pas në politikën shqiptare. Mendojnë që tani mbas duke parë me një sy pak dhe më të ftohtë, ja vlejti një veprim i tillë? A e vlejti një veprim i tillë? Kjo është pyetje $1 milion dhe besoj që ende nuk e ka marrë përgjigjen. Përgjigjen opozita do ta marrin zgjedhjet e ardhshme, kurdo që të jenë ato, nëse do të jenë rritur pikët para shqiptarëve apo shqiptarët do të jenë të zhgënjur. Gjithsesi, në një vështrim të përgjithshëm, duket sikur opozita nuk ka bilanc pas gjithë atij aksioni të ashpër, pa precedent, siç thatë dhe ju, i cili kulmoi jo vetëm me djegjen e mandateve të deputetëve të saj, por edhe me dhunën përballë kryeministrisë dhe parlamentit. Patëm disa protesta relativisht të dhunshme, paktën me sa jemi mësuar ne të protestojnë opozitat në Shqipëri, patëm deklarata shumë të forta, sfiduese, jo vetëm dhe akuza të rënda, jo vetëm për kryeministrin Rama, por sfiduese edhe përballë ndërkombëtarëve. U duk sikur opozita përfundimisht, opozita shqiptare doli jashtë sistemit dhe e kishte të mirë menduar një strategji për të arritur largimin e Edi Ramës, qeverinë tranzitore dhe më pas zgjedhjet parakoshme. Asnjëra prej këtyre të treve nuk ka ndodhur. A ka dështuar opozita në objektivat që i vendosi vetes në nisje të vitit që jemi, besoj se absolutisht ka dështuar, nuk ka rezultate. Ti nga rezultati që është i munguar, po themi në fund të këtij viti. Në detyrat që i vuri vetes. Po qartë, është saktë ashtu. Jam dakord me ty që në fund fare do të shikosh me çfarë ke rritur që të kapësh. Nuk ka rezultatin të cilin e premtoi. Gjithsesi, në nisje të këtij aksioni opozitar, synimi ishte për të mos qenë fasad e Edi Ramës, qeverisë së Edi Ramës. Përderisa në parlament opozita nuk kishte rezultat ku amendimet e saj në ligjet caktuara nuk merreshin parasysh, përderisa thellohej kapja e drejtësisë, e sistemit drejtësisë me anë të reformës zgjedhore dhe propozimet, kundërshtimet e saj nuk po dëgjoheshin. Atëherë heqja e fasadës se ne jetojmë në një demokraci funksionale ishte edhe ky një qëllim tjetër, ndoshta i pashkruar, ndoshta i jo objektiv i arritshëm, sepse realisht nuk është i matshëm, por këtë e ka arritur. Sot kemi një kryeministër i cili i ka të gjitha pushtetet e tij, madje ka edhe 61 bashkitë e vendit pas zgjedhjeve të 30 qershorit, por nuk ka më pas ti një fasadën e një vendi normal, ku jetohet normalisht dhe ku qeveriset normalisht dhe ku është funksionale gjithë. Ky vend konsiderohet anormal, duket sikur gjërat kanë shkuar në vend tani, njerëzit janë duke parë punët e tyre. Nuk është se mos qëndrimi i opozitës në kuvend ka shkaktuar ndonjë anormalitet, kush e di se çfarë, plus fakti që shumë njerëz nga listat u futën për të zvendësuar ata. Ka gjithsesi një kuvend, Edi Rama është thjesht më i qetë brenda sallës kuvendit tani. Ka më pak zhurmë, nuk ka vezë apo kpuc që të hidhen në drejtim të tij. Në këtë formë po themi që do të ketë gjithmonë gjetur një ekuilibër tjetër në kuvend. Absolutisht, do të ketë gjithmonë njerëz që do të preferojnë të dalin për peshkim në fundjavë dhe të mos interesohen për se si po shkojnë gjërat në këtë vend. Megjithatë, nëse i shohim realisht, a kemi një parlament sot normal? Nuk e di kush mund ta quajë. Ja, ajo që po them është që ndërsa në fillim edhe po themi ndërkombëtarët shqetësoheshin që shikohen institucionet tani nuk është se më njëri po e fton PD-n të rikthehet në kuvend apo të marrë ato vende, kjo çështje sikur kaloi në plan të dytë. Po, ka kaluar në shkojmë pak te zgjedhjet, se kemi kohë të jetuar. Zgjedhjet e 30 qershorit ishin, si thua, hapi logjik i radhës për opozitën, që thoshte ne dalim nga kuvendi, natyrisht që nuk futemi në zgjedhje pa Edi Ramën kryeministër,
Edhe ndodh 3 qershori me Edi Ramën kryeministër, Partia Socialiste tani ka gjithë këshillat bashkiak, gjithë kryetarët e bashkive, hiq njëri. Partia Demokratike ngriti stekën aq lart në nisjet aksionit opozitar, saqë edhe zhgënjimi që do të provokonte ishte gati i pritshëm. Gjithsesi, në 30 qershor tërheqja që bëri ishte flagrante, ishte aq kthesë e fortë, saqë për shkak të presionit ndërkombëtar, kjo është e qartë tashmë, saqë ishte kulmi i kësaj mungesës e exit strategy në Pra nuk kishte një strategji dalje. Nuk e Si kishte do përmbyll menduar. këtë aksion, po. 30 qershori për mendimin tim ishte kulmi i zhgënjimit që provokoi opozita këtë vit. Sepse Kur thua zhgënjimi që provokoi ndaj kujt? Zhgënjim ndaj kujt? Ndaj mbështetësve të saj, e ke fjalën apo? Atëherë ishin me dhjetra, ndoshta edhe me qindra njerëzit që përfunduan në qeli për shkak të aksionit opozitar. Ishin njerëz që merrnin molotovët, qellonin godinë e kryeministrisë apo parlamentit. Këto ishin mbështetës të opozitës apo jo? Këta njerëz që përfunduan në burg, nuk përfunduan në burg për një marrëveshje për reformën zgjedhore, siç flitet sot. Nëse krahasojmë deklaratat e atëhershme me këto të sotmet, atëherë absolutisht ka zhgënjim. Pra ti po thua opozita cedoi, PD-ja cedoi dhe njerëzit përfunduan në burg, ndërkohë që ajo që ata shpesonin të arrijnë nuk u arrit. Ndërkohë që sot flitet që në janar të kemi një marrëveshje, një propozim për reformën zgjedhore etj. Nëse krahasojmë deklaratat e disa muajve më parë, atëherë Edi Rama ishte sipas Lulzim Bashës krye kriminali që bashkëpunon me Tani jemi prapë në sallone, po themi e qartë. Tani kemi një dëshirë për të rikthyer në sistem duke harruar të gjitha akuzat e deritjeshme. Pra, inkoherenca në këtë rast normalisht sjell zhgënjim. Nëse do të ndalemi pak edhe tek përgjimet e Billt, të cilët edhe ato mund të themi që tronditën edhe pse nuk ndryshuan shumë në ekuilibret. Për saktësi, përgjimet e botuara në Billt, e drejtë, shumë e drejtë, po, sepse por të kryera nga institucione shumë e drejtë. Mendon që ndoshta kjo mund të ishte një armë tjetër, si thua, e shkuar dëm nga opozita, që mund të përdoreshe më mirë, sepse në fundit ishin si thua përgjimet që cilat u publikuan dhe pati vërtet reagime edhe në publik të këto. Atëherë, kemi një kryeministër, kemi një mazhorancë që nuk reflekton. Unë mendoj që nuk është problemi, nuk është opozita. Në këtë rast, problemi i opozitës është se duhet ta kishte marrë parasysh që me kë po bën opozitë, kë ka përballë. Dhe këtë duhet ta kishte parashikuar. Kemi një kryeministër që pavarësisht përgjimeve të prokurorisë, si ato të botuara në Bild, nuk ka reflektim, nuk ka llogari dhënie, nuk ka mbajtje përgjegjësie, apo jo. Duhet që ministrat të dalin me kushërinjt apo me vëllezërit e tyre të përfshirë në trafik droge, që ato të largohen, të shmangen me elegancë nga kabineti qeveritar. Ndërkohë që në një vend normal nuk ndodh kështu. Në një vend normal ka drejtësi, kushdo të jenë njerëzit e përfshirë në të i dorëzohen drejtësisë dhe dalin nga jeta publike, dalin nga politika. Opozita, sado që i shfrytëzoi, sado që u tentoi ti hiperbolizoi, ti zmadhoi, ti amplifikoi përgjimet e botuara në Bild, ka përballë një mazhorancë që nuk mban përgjegjësi. Megjithatë, jemi në limit të kohës, por do të flisim edhe për diçka që pak të më duk që opozita e bëri mirë, ishte strategjia e saj për të ekspozuar disa prej të zgjedhurve të mazhorancës për kryetarët të bashkive, funksionoi në rastin e Vorës, në rastin e Shkodrës, Vallëdejës deri diku, me që është ende në proces. Flasi pak për këto akuza që opozita ngriti ndaj tyre dhe si ata dolën të inkriminuar. Kemi 3 raste. Mark Babën në Vallën e Dejës, i cili për momentin nuk është provuar ende nga prokuroria që ka qenë përfshirë në akuzat për vjedhje makinash në Sicili. Kemi Valdrin Pietrin, i cili konfirmohet ka qenë i përfshirë në çështje droge në Itali dhe zoti kambist Agim Kajmaku, i dënuar. Unë mendoj se nga 3 rastet ai i Pietrit nuk qëndron problemi më shumë tek çështja në vetvete që ai është përfshirë në trafik drogës, bëhet fjalë
për sasi ndoshta përdorues ose përdorimin në kohën që ka qenë student etj etj. Problemi tek ai qëndron që nuk e deklaroi këtë në Gjithë rastet që ndodhin problem. Të tregi një në formular. Kjo është kurse për Agim Kajmakun çështja është akoma më e rëndë, sepse pasi doli në pa që ishte i përfshirë, ai sot është në arrati. Çfarë hallesh e zona dhe e kanë fatale, do në kuptimin që më në fund merresh me politikë, ndoshta është dhe hall, nuk është vetëm përfitim, dhe kjo të paktën është diçka e mirë. Mirë Dori, kaq kohë kishim për sot. Falenderojmë shumë për ndërhyrjen. Është Dorian Kodra zonë zotrin, producent. Flasim pak për opozitën në 2019 me Hope. Po e quajmë si për të gjithë, por shkojmë tutje tani në programin ton.